هي جنة طاب وطاب نعيمها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وبعد. Allah në falenderoj nga I falë dhe ndihmë kërkoj, dëshmoj që nuk I takon adhurimi askujt me të drejtë përveç Allahut dhe salavatet qofshin me pejgamberin Allahut dhe gjithë ata që I pasojnë me të mira deri ditën e Kiametit. Sonte me lejen e Allahut Azza wa Jall do të vazhdojmë me serialin e ligjëratave rreth 7 grupeve që do të kenë anëhin e arshit të Allahut ditën e Kiametit. Ku sonte me lejen e Allahut si grupi I radhës për të cilën do të flasim është njeriu që zemrën e tij e ka lidhur me xhamit. Do thot që ligjërata sonte me lejen e Allahut do të jetë rreth një personi që do të jetë në hijen e arshit të Allahut Azza wa Jall ditën e Kiametit. Veçuria e tij, sepse do të jetë atë ditën në hijen e arshit të Allahut, është se zemra e tij ka qenë e lidhur me xhamit. Do thot që zemra e tij e ka dashur xhamin dhe e ka dashur shtëpinë e Allahut Azza wa Jall. Dhe ka qenë prej atyre që në vazhdimsi ka qenë xhami. Ka qenë prej atyre të cilët namazin e ka folë me xhamut. Edhe kur trupi I tij nuk ka qenë prezent në xhami, zemra e tij ka qenë e lidhur me xhamit. Kështu ky njeri e ka fituar këtë shpërblim madhështor. Çdo herë, çdo ligjërat që e lexojmë dhe çdo ligjërat që flasim rreth atij personi që do të jetë në hijen e arshit të Allahut, na shton edhe më tepër dijen dhe na mëson edhe më tepër peshën atyre të cilët do të qenë ditën e Kiametit në hijen e arshit të Allahut. Do thotë na bën me dije se nuk qenë ka lehtë për me qenë atë ditën në atë hije. Shpërblimi është shumë I rëndë, shumë I madh, të cilën e jep Allahu subhanahu wa taala. E ky person do thotë që e ka fituar për arsye se zemra e tij ka qenë e lidhur me xhamin. Do ta filloj me një thënie Imam Shirazit I cili thotë: nëse nuk më gjeni në saf, nëse nuk më shihni në xhami, atëherë më kërkoni në varresa. Imam Shirazi me këtë na ka bë me dije, fillimisht u ka bë shokëve ti me dije, që nëse nuk e shohin në xhami Imam Shirazin, atëherë dini se ai ka ndruar jetë, sepse po të kishte qenë I gjallë, nuk ka pas mundësi që thirrë ezani vetëm sa I mos qenë në safin e parë. Do thotë ky njeri edhe ata të ngjashmit me ta janë nga ata që me lejen e Allahut do të qenë në hijen e arshit të Allahut për shkak të shpërlimit. E selefit parë tonë gjithmonë janë për kujdeset që në tillë, që gjithmonë ta lidhin zemrën e tyre me xhamin, gjithmonë që të kapur për xhamin, edhe kanë kuptuar shumë mirë realitetin e namazit me xhamat, edhe realitetin e xhamis, edhe ajo do të thotë çfarë vlerë jep dhe çfarë shpërblimi jep me lejen e Allahut. Allahu thot fi buyutin edin Allahu an turfa buyut karafiya ismuhu yusabbihu lahu fiya bil gudwi wal asal. Thot Allahu xhel në xhamit që Allahu ka urdhëruar të ngrihen e të përmendet aty emri I tij, atë ladrojnë në mëngjes edhe në mbrëmje. Pastaj thot Allahu rijalun la tulhihim tijaratun wala bayun an dhikrillahi wa iqamis salat wa ita'iz zakat. Thot se njerëz të cilët nuk I pengon shitblerja që ta vizitojnë shtëpinë e Allahut, ta falin namazin me xhamat, ta japin zakatin edhe ta përmendin Allahut. Do thotë që Allahu zgjidh këta persona I lavdroi. Për çka? I lavdroi se këta persona as shitblerja, as tregtia, as biznesin që e kanë nuk I ka penguar që ata ta përmendin Allahun. Edhe shkojnë ta falin namazin në xhami. Edhe nuk kanë qenë nga ata të cilët nuk e kanë dhënë zakatin. Përkundrazi, burra, njerëz që e kanë përmend Allahun, e kanë dhënë zakatin, edhe e kanë fal namazin. Tregtia atyre fare nuk kanë ndikuar tek ata që ndryshoje imani I tyre. Dhe thot Allahu Subhanahu yakhafuna yawman tataqallabu fihi al-qulub wal absar. Thot ata të fytyrat e tyre dhe zemrat e tyre thot do të qenë të shqetësuara. Do thot Allahu na bën me dije se ata I frikohen takimit me Allahun Azza wa Jall. Pastaj thot Allahu liyazihumullahu ahsana ma amilu wa yazidahum min fadlihi. Thot Allahu këta shpresojnë që Allahu t'i shpërblejë sipas veprave më të mira që I kanë bërë. E atyre t'u ashtoje Allahu dhe më tepër dhuntit e tij, me të vërtet Allahu I jep kujt të don. Shtëpitë e Allahut Azza wa Jall, pra xhamit, janë vende toka ku adhurohet Allahu Azza wa Jall 5 herë në ditë, ku balli I muslimanit I bien seshtë Allahut Azza wa Jall 5 herë brenda ditës. Shtëpitë e Allahut dallohen nga shtëpitë e tjera. Janë shtëpi ku te adhurohet Allahu, janë shtëpi ku te besimtari e gjen qetësinë, e gjen rehatin, e kënaq shpirtin e tij, edhe e gjen do thot atë kënaqësinë që nuk ka mundësi që ta gjejë ndokund ose ndonjë vend tjetër. Janë vende ku Allahu Azza wa Jall I ka veçuar dhe I ka bërë që qenë vende shtëpitë e tij. E në këto vende
thirret ezanin, këto vende adhurohet Allahu, në këto vende përmendet Allahu në mëngjes edhe mbrëmje. Këto vende ballat e njerëzve bin Allahu sejdë 5 herë brenda ditës e brenda natës. Edhe me këtë do thot na bën me di Allahu se shtëpitë e Allahut me të vërtet janë ato shtëpi do thot që në te adhurohet Allahu, edhe në te do thot lavdërohet edhe madhërohet emri i tij. Xhamit nuk ngrihen me ndërtimtari. Edhe pse në esencë ato duhet që të ndërtohen, mirë po xhamit realisht ndërtohen me ibadet, ndërtohen do thot me adhurimin e Allahut azza xhel. E xhamit kërkojnë nga ne që të vizitojnë, xhamit kërkojnë nga ne që të frekuentojnë, xhamit kërkojnë nga ne që ne të shkojmë të bimi në sejdë Allahut azza xhel. Nuk kërkohet prej neve që ne të japim të shpenzojmë miliona, që ato të zbukurojmë, karshëqerve, edhe të lavdërojmë me to se ne pas me ndërtu një xhami ku e diun sa miliona, ku e diun sa parë, edhe sa e bukur që është. Për arsye se nuk është synimi i xhamisë ajo. Synimi i ndërtimit xhamisë që të adhurohet Allahu subhanahu në atë vend. Ato vende janë vendet më të pastra që mund që të gjendet do thot në këtë rrugë ortodoksor ose do thot në këtë vend. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot se toka më e mirë tek Allahu janë xhamit dhe thot toka më e urrëtur tek Allahu janë tregjet. Me një ditë tjetër thot pejgamberi Allahu subhanahu se vendi më i mirë janë xhamit, kurse vendi më i keq janë tregjet. Thot pejgamberi Allahut, thot se xhamia është shtëpia e çdo besimtarit. Pejgamberi Allahut me këtë na bëri me dije se xhamia qenë ka vendi më i dashur i Allahut. Nuk ka vend më dashur se sa xhamia. Kurse vendi më i urryer tek Allahu janë tregjet. Për arsye se aty bëhet biznesi, për arsye se aty bëhet betimi i shpesht rreshëm në Allahun azza wa xal. Aty bëhet do thot mashtrimi, bëhet do thot krimi, aty bëhet vjedhja, aty bëhet do thot mëkati në vazhdimsi. Prandaj ato vende do thot janë vende ku në përgjithësi do thot janë vende harami edhe mëkati, prandaj tek Allahu subhanahu janë ato të urryera. Ajo që e cekin dietar përsa i përket këtij njeriu që e ka lidh zemrën e tij me xhamin. Thonë dietar se zemra e tij ka qenë lidhur me xhamin. Edhe kanë përngjasu lidhshmërinë e tij zemrës së tij me xhamin, sikurse lidhshmëria e kandilit, që është e lidhur për xhamin dhe bandrit. Ky njeri do thotë që zemra e tij është e lidhur me xhamin. Ky njeri do thotë që xhamin e do. Nëse nuk është me trupin e tij në xhami, ai është me shpirtin e tij, është me zemrën e tij në xhami. Do thotë që ky njeri e do xhamin. Dhe ky njeri me nxit pre që thirrë zoni 40 i parin mesin e atyre që e folin namazin. Do thotë që zemra e tij është e lidhur fort me xhamin. Prandaj edhe shpërblimi i tij do të jetë me lejen e Allahut i Madh. Thot pejgamberi Allahut azza xal, thot se men bena masjidan lillah, thot kush e ndërton një xhami për hir të Allahut azza xal, Allahu do t'ia ndërtojë atij një xhami në xhennetin Allahut azza xal. Kurse thot pejgamberi Allahut se 7 gjëra do t'i shkojnë robit pasi të ndrohej jetë. Me një ditë tjetër ne e dimë se 3, edhe pse ky hadith është komenti i atij hadithi. Do thot gjithë hadithet që kanë ardhur me vepra të mira, në përgjithësi janë hadith, komente të hadithit i cila është bazë, ku e cek se pas vdekjes do t'i shkrojnë 3 gjëra do thot të vdekurit. Thot pejgamberi Allahu azza xal, thot se 7 gjëra i shkojnë të vdekurit duke qenë në varrin e tij. E para thot diturinë të cilën e ka trashëguar dhe e ka lënë, pastaj thot lumin të cilën e ka marrë edhe e ka hap, edhe prej atij lumi kanë përfituar musliman. Thot pastaj pusin të cilën e ka hap, apo pemën që e kanë mbjedh, apo xhamin që e ka ndërtu, apo mushafin që e ka trashëguar, apo e ka lënë një fëmijë i cili kërkon falje tek Allahu për prindjen e tij pas vdekjes së tij. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot se prej ditës së Kiametit, nga shenjat e ditës së Kiametit, është të kalojë njeri ka xhamia edhe mos i falet 2 rekate kur kalon aty, dhe po ashtu ta përshëndetem me selam vetëm se atë njeri që e njeh dhe mos sa përshëndetë atë të cilin nuk e njeh. Me një ditë tjetër thot pejgamberi Allahu azza xal, ka fundi i shkatërimit dunjos, do thot ka fundi i dunjos, do të vinë një popull që do të ulen në xhami. Dëgjoni mirë këtë hadith pejgamberit Allahut. Thot pejgamberi Allahut ka fundi i shkatërimit dunjos. Do të vinë popull që do të ulen në xhami. Edhe ulet e tyre do të qenë grupe. Thot pejgamberi Allahut azza wa jall, thot imamuhum ad-dunya. Thot imami i tyre është dunjaja. Kur ulen në xhami, edhe mlidhen rreth, imami i tyre është dunjaja. Çfarë ka dashur me thonë me këtë pejgamberi Allahut? Me këtë ka dashur me thonë pejgamberi Allahut se ata nuk bëjnë muhabete çështjes të ahiretit. Ata bëjnë muhabete për dunjë. Shitblerjen, biznesin kretë kryen xhami. Imami i tyre thotë është xhamia. Imami i tyre është dunjaja. Kur ulen në xhami, këto janë shenja se Kiameti është duke u afru. Do thotë që ata ulen grupe dhe çështja e tyre nuk është çështja e ahireti. Prandaj edhe selefi kur kanë hyrë në xhami, nuk kanë fol për çështje biznesi. E kanë urry që ndokush të vijë dhe të folë disha për biznes. Jo.
Kur ka ardhur i ka folë do kushi për biznes, ka thonë jo jashtë, pasi të kryet namazi, jo tash në xhami. E thot pejgamberi Allah, thot se ata do të ulen, edhe dunjon e kanë imam, thot fela të xhalisuhum, thot mos u ulni thot me ta. Allah nuk ka nevojë për ta. Do thot me këtë na ban me dije pejgamberi Allah që kujdes. Kur shkoni në xhami, xhamia është vendi i Allahut, vendi i adhurimit, vendi i përmendjes Allahut. Nuk ka nevojë që të bëhet biznesi atje. Biznesi bëhet jashtë xhamis, mirë po jo do thot brenda xhamis. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me një hadith, siç e përshkruan Xhabir ibn Semura, na e përshkruan lidhshmërinë e pejgamberit të Allahut me xhamin, si ka qenë zemra e tij. Thot që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur e falte sabahun uleshte, ulej në mëngjes deri sa linte dielli edhe rrinte në atë vend ku e falte namazin e sabahut. Do thotë që pejgamberi Allahu do thotë pasi që e falte namazin e sabahut, sepse koha e namazit të sabahut hyn më njëherë kur hyn saku. Edhe mes asaj do thotë derisa të linte dielli është një distancë diku një orë. E do thotë pejgamberi Allahu prej kur e ka fol sabahun derisa ka lind dielli ka ndet aty. Edhe ka përmend Allahu në Zogjel. Do thot lidhshmëria e tij me kënd me xhamin. Po ashtu do thot kur e shef dhe e lexon historinë e pejgamberit Allahut. Ke për me pasi si ka qenë për kujdesja e tij e madhe për me fol namazin me xhamat pejgamberi Allahut të Zogjel. Thotë Ubejdullah ibn Abdullah ibn Utbe, thotë se shkova te Aisha radhiyallahu anha dhe e pyeta Aishën radhiyallahu anha për vdekjen e pejgamberit Allahut të Zogjel. Edhe e pyeta, i thasha po më tregon për smundjen e pejgamberit Allahut. I tha Aisha po, edhe filloi që të fole Aisha radhiyallahu anha dhe tha që pejgamberi Allahut filloi të vështirësohet çështja. Smundja ishte e rëndë. Edhe atëherë tha që pejgamberi Allahut të Zogjel e priçin njerëzit që ta falin namazin. Edhe i tha, a e falën namazin? I tha, jo ja Rasulullah, po të presin ty. Pejgamberi Allahut, edhe pse ishte i smut, deshi që të ngritet në kam mirë, po nuk pati mundësi, nuk pati fuqi, edhe i rot fikt. Atëherë tha pejgamberi Allahut, pasi që i doli, ajo do thot ajo fikmja, edhe u kthjedh, kërkoi ujë, që të marrë që të lat. Edhe thot, kërkoi, i asjellëm ujin, u mori do thot ujë, pastru, pastaj deshi për me ngrit, para për i rot fikt. Edhe kur u kthjedh, tha a u falën njerëzit, tha jo ja Rasulullah, janë të prej ty. Tha ma sjellni, tha një enë, tha me ujë, tha që të pastrohem. Tha e mor, u pastru, prapë u ngrit, prapë i rodh fikt, edhe pastaj tha pasi që u kthedh, tha a u falën tha njerëzit, i tha jo ja Rasulullah, tha po të presin ty. Edhe pejgamberi Allah kur e pa se i dot, edhe s'kishte mundësi që të ngritet për imam që të dale, i dha urdhë, tha thuni, tha Ebu Bekrit, që të dale edhe që a fale njerëzve namazin. Edhe shkuni thanë Ebu Bekri, njiheshti si njeri me zemërbut. S'kishte mundësi që të dalet i paraprije xhamati si imam. Edhe ishte problem si ta zaventsohej pejgamberin Allahut azza wa xal. Edhe dul i thanë Ebu Bekr, dilti imam. Ebu Bekri e thiri Omerin, i tha o Omer, tha dilti zaventson. Omeri tha jo. Tha ty të ka dhënë urdhër, tha dhe ti tha ki peshë dhe ke vlerë tek pejgamberi Allahut azza wa xal. Me këtë na bën me dije pasi që pejgamberi Allahut e nxorri Ebu Bekrin që qet imam, kjo do të thotë, edhe kjo është një prej argumenteve më të fortë që më meritori pas vdekjes pejgamberit Allahut ka qenë Ebu Bekri që qet si halife. Sepse ta zaventsohej pejgamberin Allahut do të thotë që është dashur që qet njeriu më i dashur dhe më shumë ti që i ka besu dhe që e ka merituar sytë e pejgamberit Allahut, që qet do thotë njeriu më ai i cili do ta zaventson pejgamberin Allah do thot pas ti. Edhe dul do thot Ebu Bekri dhe e fali namazin. Mirë po do thot e shef do thot se çfarë gjendje ka qenë pejgamberi Allahut. Pavarësisht edhe pse ka qenë i smut, ka dashur të dalë që ta fali namazin me xhamat. Mirë po thot Aisha, pasi ju lecu pak gjendja e tij, mirë po çfarë lecimi, dëgjoni mirë. Thot Aisha pasi ju lecu pak gjendja e tij. E morën dy veta pejgamberin Allahut në krah, edhe e bëshin krah. Edhe deshti që dale ta fale namazin me xhamat. Edhe pse ishte i smut ashtu, e morën dy veta e mbajshin pejgamberin Allahut dhe thot Aisha se këmbët e tij nga pafuqia që e kishte nuk kishin mundësi që t'i ngriten prej tokë, do thot para më ka shku zhat këmba e tij, as zvarrit, sepse ka qenë i pamundshëm. Ashtu e kanë mbajtën edhe e kanë nxjerrë do thot jashtë, që e kanë nxjerrë e kanë çuar do thot xhami, që të shkojë ta falet namazin së bashku do thot me xhamat. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se tre veta do të qenë nën garancën, nën sigurinë e Allahut azza wa xal. Njeriu i cili del edhe lufton në rrugt të Allahut azza wa xal, dhe njeriu i cili shkon
për në xhami nga shtëpia e Allahut Azza wa Jall, edhe një njeri I cili del për në hax. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadith tjetër, thot se 3 veta thot Allah Azza wa Jall I siguron, edhe ju jep garancë atyre. Dhe thot ai njeri I cili ka dalë luftar në rrugt të Allahut Azza wa Jall, Allahu e ruan edhe është në sigurinë e Allahut. Nëse Allahu ja merr shpirtin do ta futet në xhenet, nëse Allahu e kthen, do t'ja mundsojë që të kthehet me shpërblimin e tij apo me thesarin e tij. Dhe thot ai njeri I cili del për në xhami, ai është në sigurinë e Allahut Azza wa Jall, derisa Allahu t'ia marrë shpirtin, pastaj ta futet në xhenetin e tij, ose që të kthehet do thot nga xhamia me gjithë shpërblimin që e merr që ka shku në xhami. Dhe poshtë ai njeri I cili hyn në shtëpinë e tij, edhe I përshëndet familjen do thot me selam, ky njeri do të jetë në garancën edhe sigurinë e Allahut Azza wa Jall. Said ibn al-Musayyib keni dëgjuar gjithë për ta, një ndër tabiinët më të mëdhenj, njeri I cili ka qenë asket, përsa I përket namazit të tij, ka nërë shumë dhe shumë transmetime se si e ka fol dhe si ka qenë namazi I tij. Thuhet për te si që cek edhe vet, thot se namazi me xhamat nuk më ka ik 40 vite rreshtazi. Kurse thuhet për te po ashtu se ka thonën që nuk më ka ik tekbiri fillestar 50 vite, edhe thot nuk kam pa në ftyrat e njerëzve 50 vite, do thot që ka qenë I pari në saf. I pari ka qenë saf. Prandaj dhe nuk I ka pa të qerë që I ka pas. 50 vite rreshtazi ka qenë dhe partë të cilët kanë shku do thot në xhami. Thot Uthman ibn Hakim, thot se nuk ka thirr muezini. Që është 30 vite, do para 30 viteve deri tash, vetëm se une kam qenë xhami, thot për Said ibn al-Musayyib. Çdo herë kur ka thirr muezini, vetëm se Said ibn al-Musayyib ka qenë do thot brenda xhamis edhe jo jashtë xhamis. Po ashtu ceket për ta me një transmetim tjetër se nuk ka shtir namazi 40 vite vetëm se Said ibn al-Musayyib ka qenë xhami. Me një transmetim thot Imam el-Levzai thot se Said ibn al-Musayyib ka pas aq peshë dhe aq vlerë që nuk e kemi njoh, nuk e kemi ditë për çet nga tabiin që kanë qenë, sepse peshja e tij ka qenë me të vërtetë shumë e madhe. Nëse merr dhe lexon historinë e tij, ke për me pa do thot se çfarë vlerë ka pas Said ibn al-Musayyib. Thot Imam el-Levzai thot për te thot se nuk I ka ik namazi me xhamat 40 vite, 20 vite thot nuk I ka shiku ftyrat e njerëzve. Nuk e ka ditë se kush është fal pas tij. Për arsye se ka qenë do thot I pari do thot në xhami. Kurse thot Said ibn al-Musayyib thot se kush I ruan ose kush përkujdeset për 5 kohrat e namazit me xhamat, vetëm se e ka mbush tokën edhe detin me ibadet. Këto transmetime që kanë ndodhur 30, 20 apo 50, qëllimi është do thot varet prej kohës kur janë transmetuar, edhe do thot a intervali kohor prej kur do thot e ka njohur Said ibn al-Musayyib. Mirë, po kjo do thot na ban me dije se çfarë peshe edhe sa ka qenë I përkushtuar Said ibn al-Musayyib do thot namazit, edhe sidomos do thot namazit me xhamat. Padyshim se imami I tyre në këtë rast që shembulltyr ka qenë pejgamberi Allahut Azza wa Jall, se patjetër duhet të pas dikon shembulltyr për me ditë çështën e namazit. Ti kur e merr kur lexon historinë e pejgamberit Allahut, ke për me pas pejgamberi Allahut sa I ka dhënë rëndësi namazit me xhamat. Edhe çfarë hadithe ka ndonjë krasnuese, dhe çfarë hadithe tjera ka ndonjë inkurajuese. Dhe poshtu ke për me pa edhe shokët e tij njëjtë që e kanë pasur rrugën e tij. Një ndër to është Adi ibn Hatim, I cili thot se nuk ka namaz I cili I ka koha vetëm se zemra ime është përmalluar për te. Do thot çdo namaz kur I ka koha, vetëm se Adi ibn Hatim ka qenë I përmalluar për këtë namaz. Edhe thot se nuk e kam fal namazin. Për asa dite kur e kam pranuar Islamin, vetëm se unë e kam fal ose nuk ka thirr ezani për namaz. Për asaj dite kur e kam pranuar Islamin, vetëm se unë e kam qenë me avdes. Do thot në vazhdimsi avdesin e ka pas me veti. E këta njerëzi, këta janë nga ata që zemra tyre është I lidhur me xhami. Njerëzit që e kanë të lidhur zemra me xhami, edhe kur martohen atë natë, të nesër me shkojnë namazin e sabat me fal. Ne kur martohemi nuk dolme me ditë, jemi martu. Mirë, po tek parë tonë nuk ka qenë kështu. Thuhet për Harith ibn Hasan se u martu një prej natëve edhe të nesër me të pon xhami. Edhe kur e poni tha një Hasan, po ti mbrëmje martuan, I ri, tha ajo grua, pashallah, tha ajo grua, e cila më pengon që zgjohem edhe ta fali namazin e sabot, ajo grua me xhamat, ajo grua është e keqe. Gruaja e cila më pengon që zgjohem mëngjes ta fali namazin me xhamat, ajo grua do thot është e keqe. Ata që e kanë të lidhur zemrën me xhami, ata përkujdesin për namazin e xhamis qofshin edhe të sëmur, jo vetëm se të shëndosh, se ne kur sëmure me marrë me sjarësy që mos dalmi në xhami. Kurse tek parton ka qenë ndryshe, thot Abdullah ibn Mesudi, thot se ne në periudhën tonë, ai I cili nuk ka ardhur në xhami dhe nuk e ka fal namazin me xhamat, tek ne ose ne do thot e kemi llogarit ose e kemi pa, vetëm se ai njeriu I cili ka pas hipokrizi qartë.
Hipokrizia te ai ka qenë e dukshme. Edhe thotë se në atë periudhë ka pas njerëzit që kanë qenë smut, mirë po ka pas njerëzit tjerë burra që i kanë marrë në krah, edhe i kanë bajt edhe i kanë dërguar për në xhami. Thotë për Ebi Abdurrahman e Sulemi, thuhet se atë e mirnin edhe e bartnin ashtu i smut deri në xhami. Kurse thotë Sa'd ibn Ubejde, thotë për Ebi Abdurrahman e Sulemi, thotë se i urdhëronte njerëzit që të marrin ta çojnë në xhami, edhe kur binte shi, ishin dy arsye që mos shkojnë në xhami. Edhe smundja, edhe shiu. Mirë po i urdhëronte ashtu. Na për lloç e menin edhe e çonin do thot atë në xhami edhe pse ishte do thot i smut. Ata që zemrën e kanë lidhur për xhami, ata për kujdesen do thot që shpirti i tyre që dalën në xhami, dëshira e tyre më e madhe që ndron jetë në xhami. Kur e shohin se momentet e fundit i vijnë, shpresa dëshira e tyre më e madhe ku është? Që të vdesin në xhami, sepse zemra e tyre ka qenë lidhur me xhami. Nuk ka qenë zemra e tyre e lidhur me diçka kalimtare nga kjo dunjë. Nëse ti merri mediton përfundimet e njerëzve, merri shikoni mirë. Keni për me pas e ka njerëzit që përfundimi i tyre është i keq. Ke për me pas se sjelljet e tij janë të këqija. Mendimi i keq për Allah në fund është mendimi i tij për Allah është i keq, nuk bën durim. Ose lloje ndryshme do thotë siç e kanë përcjell do thotë ulemat, siç është Ibnul Qayyim kur i cek për raste ose ka pas nga njerëzit që në fund momentin e fundit i kemi thënë thuaj shahadetin, nuk e ka thonë. Ka thonë shamat, se ta njëtën ka lyqa. Ose ka thonë, kaç kjo, ta njëtën është morë me biznes. E do thotë që ata njerëzi ju ka mësu gjuha atyre me përmend diçka tjetër jashtë Allahut. E këta njerëz janë ndryshe. Këta zemra e kanë të lidhur me xhamin. Gjuha atyre është e lidhur me përmendjen e Allahut. Prandaj edhe dëshira atyre më e madhe që ndron jetë në shtëpinë e Allahut azza xhel. Thuhet për Abdurrahman e Sulemi, kur ishte i smut, edhe shkoi që ta pritej namazin në xhami. I than i smutje. Than më mirë të shtëpia, i tha, jo tha. Sepse tha tha e kam dëgju pejgamberin Allah duke thënë që njeriu vazhdon që qet namaz përderisa është në faltorën e tij duke e prit namazin tjetër. Do thot ky njeri dëshira më e madhe e tij ka qenë që mos ndrojë jetë në shtëpinë e tij. Ka qenë dëshira më e madhe e tij që të ndrojë ku në shtëpinë e Allahut azza xhel. Do thot që i ka dhënë përparësi shtëpisë Allahut para shtëpisë së tij. Kjo është dallimi do thot ku ne dallojmë me ata. E ata njerëzit që japin përparësi shtëpisë Allahut para shtëpisë së tij, padyshim se dëshira më e madhe e tyre është do të thotë që të vdesin edhe ndrojnë jetë do të thotë në xhami. Ata që zemrën e tyre e kanë të lidhur me xhami, janë ata që përkujdesen që namazin ta falin qysh kur hyj koha e namazit, jo ta lënë që koha e namazit të ikën, edhe të shkojë do të thotë deri në fund ose dale koha e namazit krejt. Prandaj thotë pejgamberi Allahut se vepra më e mirë është namazi në kohën e vet. Thotë pejgamberi Allahut thotë se vepra më e mirë tek Allahu është namazi në kohën e vet, pastaj respektimi i prindërve, pastaj lufta në rrugt të Allahut azza xhel. Me një ditë tjetër thot pejgamberi Allahut, nëse e dëgjoni ezanin, përgjigjuni atij menjëherë. Ata që zemrën e tyre e kanë të lidhur me xhamin, janë ata që përkujdesen që të ta zonjë tekbirin e parë, tekbirin fillestar, në fillim, para se imami do thotë që të lidhet. Thuhet do thotë pejgamberi Allahut që ka thonë me një ditë transmetohet, thotë pejgamberi Allahut se kush e fal namazin e tij 40 ditë me xhamat. Kush e fal namazin me xhamat 40 ditë. Thotë pejgamberi Allahut edhe e zet tekbirin fillestar, atij do t'i shkruhen dy shpëtime. Shpëtimi nga zjarri i xhenemit edhe shpëtimi nga hipokrizia. Kush e ka provu? E ka po. Prandaj thonë dietarët se shumë nga trinjt e kanë provu këtë hadith. 40 ditë rresh kanë qenë nga ata që janë fal me xhamat. Thotë më vonë është po përqendrimi i tyre në fenë e Allahut, në jetën e tyre, në përditshmërinë e tyre. Do thotë nëse dëshiron shpëtim nga zjarri i xhenemit, nëse dëshiron stabilitet në fe, nëse dëshiron shpëtim nga hipokrizia, falë namazin me xhamat 40 ditë edhe mundohu që të arrish tekbirin fillestar. Nëse arrin 40 ditë, kjo i bie diku sa 200 namaze. 200 namaze, nëse i fal në xhami me xhamat, duke fillu prej tekbirit fillestar, me lenë Allah të ketë dy shpëtime, shpërblime të mëdha, shpëtim nga zjarri i xhenemit, edhe shpëtim do thot nga hipokrizia, edhe Allah të ruan zemrën do thot nga e keqja. Prandaj selefi kur ikte tekbiri fillestar, e ngushëlloni njëri tjetrin 3 ditë. Kishte nga ata që ikte tekbiri fillestar. Tekbiri fillestar, do thot kur imami lidhet Allahu Akbar. Edhe ti nuk e ze imamin, lidhesh më vonë. 3 ditë e ngushëlloni njëri tjetrin. Kur i ikte namazi me xhamat, e ngushëllonin veten 7 ditë. Mosibet e kanë llogarit fatkeqësi. Do thotë që fatkeqësia nuk është vetëm se ndodhe diçka një bela. Fatkeqësi qenë ka do thotë tek ata ka qenë ikja namazit me xhamat. Edhe kur i ka ik namazi me xhamat, ata e kanë gjë vetën se
Duhet që të shkojnë do kush ata ngushëllojë se i ka ikë një e mirë shumë e madhe. E shka mi thonë ne të parëve tonë se në ikë dhe gjumoja. E mos flasim do për namazet me xhamat. E mos flasim për mos flasim namazin kohë. Do thotë që nëse ata neve na shohin kanë bërë me dyshu, a jemi na prej umetit Muhamedit ajo? A shpikpyqje shumë e madhe. Do thotë dallim shumë i madh. E prandaj do thotë besimtarja është mirë mi lexu këto raste, pak më kthjell, mos millon do thotë vetë shumë, mos e mendu se ne jemi shumë të mirë. Për arsye se ne po na rrethojnë njerëzit që janë matlik edhe më dob doshta se ne që nuk falen. E ne kur bëjmë krahasimet me ata po na duket veçja karshi atyre që jemi sahabe. Me po realiteti është diçka tjetër se ne duhet të jemi shumë më të mirë. E ata janë shumë dob, do thotë që ata janë shumë mas, ti duhesh me qenë shumë përpara. E kur bësh përpara vetëm se kur e ke një shembull më të mirë. E andaj do thotë këta kanë qenë shembulltyr më e mirë. Po paramendojmë pasit një xumë. Çka kishte pas me ndoshta u dashke për me shku, ndoshta për me ngushëlluan 70 ditë. Ngushëllim, kur nuk e ka po me xhamat ka shkuar ka ngushëlluan. Musibet, fatkeqësi. Ka pas për atyre që kur i ka ik tekbiri fillestar, kanë filluar që çaj. Ka pas për atyre, siç ka ndonjë transmetim janë smu. Nga të qajturit e ma pse i ka ik tekbiri ose pse i ka ik namazi me xhamat. Thot njëri prej tyre thotë se 90 vite, i cili ka qenë afër 90 viteve, thotë se nuk e kanë fal jetën time namazin vet përveç 2 herë. Edhe ato 2 herë kur e kanë fal, thotë nuk ka duk veçja sikur se nuk kanë fal namaz. 90 vite namazin me xhamat. 90 vjeçar ka qenë, para në periudhë kur ka qenë pubertet. Do shta prej më herët ka fal, thotë 70-80 vite namaz me xhamat. Thotë 2 herë janë fal vet. 2 herë thotë nuk e kam ndjek kënaqësinë e namazit kur janë fal vet. Sikur se mos e pas fal fare. Thuhet për Amesh, thuhet se për Ameshin ka qenë diku 70 vite, nuk i ka hik tekbiri fillestar. 70 vite në xhami, si ka hik tekbiri fillestar. Kurse thuhet për Ibrahim e Tejmin, thonte se nëse e shef një njeri që e neglizhon tekbirin fillestar, laj dur prej tij. Nëse e shef një njeri që e neglizhon tekbirin fillestar, sikur se ne, që imami hy, na bëjmë muhabet, laj dur prej tij, nuk ka hajër prej tij. Tek ata kështu ka qenë. Kështu e kanë motë çështjen e njeriu, edhe devotshmërinë e tij. E për këtë arsye ti kur e merr lexon historinë e tij ose historinë e tyre në fakt, do thotë ti mendon se këta njerëz janë prej kësaj dunjoje, prej ku janë? Edhe ata janë sikurse ne njëjtë. Edhe ata kanë pas njëjtë problema për dëshmërinë dunjon, edhe ata kanë pas fitnë, edhe ata kanë pas sprova. Mirë pa është problemi se ata zemrën e kanë pas lidhur me Allahun. Edhe zemrën e kanë pas lidhur me xhamin. Kjo është shumë e rëndësishme. Ai i cili zemrën e tij e ka lidhur me xhamin, ai njeriu është prej atyre i cili i pari shkon në xhami. Kur thirrë zotot i pari prej të parëve niset për xhami. Thot Mejthem radiollahu thot se ma është transmetu se meleku hec edhe e merr flamurin e tij. Me atë njeri i cili i pari niset për xhami. Ai njeri i cili i pari niset në xhami, thot meleku e merr flamurin e tij, edhe niset për me te dhe vazhdon që qet me te derisa kthehet në shtëpinë e tij. Kurse shejtani e merr edhe e ngrit flamurin e tij me njeriu i pari i cili shkon treg, edhe vazhdon që qet me ta derisa të kthehet edhe të futet në shtëpinë e tij. Thot pejgamberi Allahu ta suçel, se kush merr abdes edhe pastaj shkon në xhami, edhe i fal 2 rekate para farzit, para sa namazit të sabot. Thot pastaj ulet derisa ta falë namazin e sabot. Thot do t'i shkruhet namazi i tij atë ditë sikurse namazi i punmirëve. Edhe do të shkruhet, do të llogaritet prej delegacionit të gjithëmshirshmit, për delegacionit të Allahut azza wa jall. Thot pejgamberi Allahut azza wa jall, për ata i cili shkon ditën e xumës dhe shkon herët, sepse ata janë për kujdes shumë që të shkojnë parë në xhami. Thot pejgamberi Allahut azza wa jall, thot se men gasele yom al juma wa ightasal, thot se kush lahet pastrohet ditën e xumës, thumma bakara wa ibtakar, edhe pastaj thot shkon herët, niset për xhami, jo masi të hipi imami minber. Jo dhe pastaj na akuzojnë se ne pemojmë i shkurt. Thot pejgamberi Allahut se kush merr abdes edhe niset herët për xhami, edhe hec, edhe nuk ju hip në kafshën e tij, mjet transporti, pastaj afrohet nga te imamit, edhe dëgjon imami çfarë po flet, edhe ai nuk flet dhe nuk merret me qerë. Dhe thot ati do t'i fshinjet me çdo hap që e ban për në xhami, prej të shtëpia e tij, ose do t'i llogaritet çdo hap që e ban, një vit shpërblim namaz, edhe një vit shpërblim agjërim, një vit shpërblim namaz natë. Një hap që e ban ti për në xhami, një hap shpërblimin e atij që agjëron
edhe që fal namaz nate për 1 vjet. Para mendoj sa shpërblimi i meraj. E ti ke me bë për 1 hap që e bën, nëse e realizon këtë hadith pejgamberit Allahut azza wa jall. Thot pejgamberi Allahut azza wa jall. Thot prezantoni në xhumë, edhe afroju në imamit. Do të thot njeriu vazhdon që të largohet derisa të vanohet për xhenetin e Allahut, edhe nëse hyn. Me këtë na bën me dije pejgamberi Allahut. Që besimtari duhet që të vijë marrë në xhumë. Edhe kur të vijë, thot pejgamberi Allahut, të afrohet imamit, qëllimi është të vijë i parë, më afër imamit, ta dëgjoj imamin. Se thot nëse çdo herë që ti largohesh nga mira, vanohesh, do të vanohet hyrja jote në xhenetin e Allahut, edhe nëse hyn në xhenet. Do thot që ty sa më shumë që vanohesh për xhumë, aq më problem do qetë për ty. E kjo ta bën me dije se ku është logjika atyre. Që thonë se hutbja duhet për muzgjat, prit sepse po vin vonë. Nuk është problemi te imami, është problemi te xhamati. Nuk është problemi te kozgjatja e hutbës, është problemi te ti. Se ti po të ikin të mirat. Gjitha ditët kanë nxit për marrën. Ti vjen më vonë. Problemi është e ti. Do thotë që duhesh me përmirësu veten tënde. Nuk është problemi unë tash po vit lajmëron në telefon, hajde se filoni qen ka sot e zgjat, filoni qen ka se më shkurt se po të hik xhumoja, pa turp. Vallahi është turp. Turp është. Nuk ka nevojë më arsyetu gabimet duke akuzuar qerë. Duhesh me ngre gishtin vetes tonë, me thonë se ku i kanë punë tonë. Pejgamberi Allah gjitha ditët që kanë kanë marrët. Problemi qen ka sa më shumë marrët, më mirë, sa më vonë, aq më shumë largohesh mirësisë, aq më shumë do të banohet hyrja jote në xhenetin e Allahut azza wa jall. E të thotë që ne duhet që të kujdesemi ta përmirësojmë veten tonë. Po ashtu ata që zemrën e tyre kanë lidhur me xhami. Ata e dinë shumë mirë se ditën e xhumo meleku i shkruan ata që vinë part. Siç e ka thënë pejgamberi Allahut se melekt rrin tek dyert e xhamis. Edhe ulet, edhe i marrin thotë i shkruajnë kanë fletët e tyre. I pari, i dyti, i treti, i merren deri kur? Derisa imami hyj minber. Kur imami hyj minber, atëherë do thotë i mbyllin fletushkat e tyre edhe ulen e ngojnë hutbën e imamit. Ata që zemrën e tyre e kanë lidhur me xhami, ata e nën mbrojtjen e Allahut, dhe ata janë prej banorëve të xhenetit, dhe ata kanë shpërblime ose ata i marrin shpërblimet më të mira, i marrin shpërblimin e dunjos dhe çdo gjë që gjendet në te. Thot pejgamberi Allahut. Thot përgëzoj ata që ecin në për terr. Përgëzoj ata që ecin në për terr për xhami me dritë të plot ditën e kiametit. Kush janë ata? Që ngriten për namazin e sabahut. Pejgamberi Allahut i përgëzon në dunjë, se ata ngriten në mëngjes, edhe është terr, e atë ditë Allahu do t'ja shndërron atë terr në dritë, për ta ditë do të ketë dritë, për ta ditë do të ketë lehtësime, urën e siratit ku nuk ka dritë, për ta do të bëhet dritë me lenin Allahut. Thot pejgamberi Allahut përgëzoj ata që ngriten edhe e falin namazin e sabahut në xhamat, edhe hecin do thot në për terr edhe shkojnë në xhami, se Allahu do t'i ndreshon ditën e kiametit me dritë të plot. Thot pejgamberi Allahut, kush e fal namazin e sabahut me xhamat, ai është në mbrojtjen e Allahut. Thot pejgamberi Allahut, kush i fal namazin e sabahut dhe namazin e ikindis, thot vetëm se ka për me hy në xhenet. Thot pejgamberi Allahut me një ditë tjetër. Thot se 2 recate thot të namazit, 2 recate e sabahut janë më të mira se dunjaja edhe çka ka në te. Po ashtu ata që zemrat e tyre kanë lidhur me xhami, ata nuk kanë breng tjetër përveç se brenga e pritjes së namazit në xhami. Ata e dinë shumë mirë se pritja e tyre i shlyen gjunat. Edhe prej atyre veprave që dëshirojnë që të shlyen gjunat është kjo, pikërisht kjo. Sepse i dinë mirë hadithet e pejgamberit Allahut. Ndërto thot pejgamberi Allahut të xhel. Thot se ela dullukum, thot atë ju tregoj. Thot se cila vepër u afshyen ose u ashlyen juve gjunat. Edhe u ashton të mirat, i thon po. E para nga jo tha pejgamberi Allahut. Tha marrja tha e avdesit. Marrja tha e avdesit kur ka vështirësi, do thotë kur është ftoft, po ashtu hapat e shumta për në xhami, edhe pritja e namazit deri në namazin tjetër. Thotë me një ditë tjetër pejgamberi Allahut, a dëshironi që t'rregoj për veprat që u ashlin gjunat e juaja, edhe u ngrit gradat juve, tha pejgamberi Allahut, tha marrja e avdesit gjatë vështirësive ose kur është ftoft, dhe po ashtu pejgamberi Allahut tha hapat e shumta për në xhami, edhe pritja e namazit
Pas namazit tjetër, thot kjo është fortifikat, kjo është fortifikat dhe kjo është fortifikat. Dhe thot pejgamberi Allah thot se vazhdoni që qeni në namaz përderisa e pritni do thot namazin tjetër. Ata që zemrën e tyre e kanë të lidhur me xhami, ata përkujdesin gjithmonë që qenë në safin e parë. Edhe këtë bazuar hadithin e pejgamberit Allah ku thot se po ta kishin ditë njerëzit se çfarë ka në ezan, në thirrjen e ezanit, edhe në safin e parë, edhe nuk kishin pas mundësi që ndryshe të arrin përveç se duke hedhë short, kishin për me bëj një gjatë të tillë. Do thot para mendoni ti çfarë problemi ka për me thirrë ezanit. Çfarë problemi ka për me qenë i pari do thot në saf. Me transmetim tjetër do thot pejgamberi Allahut thot se Allahu dhe melek luten për safin e parë, me transmetim për safet e para. Te thot pejgamberi Allahut, thot po ta kishni ditë se çfarë ka në safin e parë. Thot ju thot nuk kishte pas mundësi ndryshe që të arrini përveç se do thot shorti. Sot nuk ka nevojë për short, sepse askush nuk shkon në safin e parë. Këtë na shkojmë në safin e fundit. S'ka nevojë për short. Sot i pari mujtesh me i fundit me shut para isam, se kërkojnë as intereson. Se një nuk e di vlerën, edhe dyta nuk i bën mend që të garon me tjetrin, edhe ti marrë do ato shpërblimin. Ai i cili zemrën e tij e ka të lidhur me xhami, ai përkujdeset që pas namazit të tij ta bën dhikrin. Kjo është shumë e rëndësishme. Ta thojë dhikrin, ta bëjë dhikrin, që ne e neglizhojmë, edhe nuk e bëjmë. Thot pejgamberi Allahu xhel. Thot se kush e lartëson Allahun pas namazit 33, kush thot subhanallah. Dhe kush thot pas namazin elhamdulillah 30 herë. Dhe kush thot 30 herë Allahu Akbar dhe e plotson dhe e bën 100 me fjalën la ilaha illallah. Wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Thot i falen gjunat e tij, qofshin ato edhe sa shkuma e ditit. Vetëm nëse rri dhe e bën dhikrin pas namazit. Thua 30 herë subhanallah, elhamdulillah, Allahu Akbar, 100 e plotson la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Të falen gjunat e tua, qofshin ato dhe sa shkuma e detit. Ata që zemrën e tyre kanë lidhur me xhami, i porosisin fëmijët e tyre që të kapen për xhami. Thotë Abu Darda i tha birit të vet o birim, ta le të jetë xhamia tha shtëpia jote, sepse kanë dëgjuar pejgamberin Allah duke thënë se shtëpitë janë se xhamit janë shtëpitë e të devotshmëve, edhe kujt i bëhet xhamia shtëpia e tij, Allahu do të siguron në shpirtin e tij dhe në mëshirë, dhe Allahu do t'ja mundsojë që ta kaloje urën e siratit për xhennetin e tij. Thot Mujahidi thot se e kam dëgjuar njërin prej shokëve të pejgamberit Allahut azhajal, se i tha birit të vet o birim, a e zuni tha namazin me xhamat? I tha jo. A e zuni tha tek birin fillestar? I tha jo. Tha o birim, tha ka hikën tha mirësia, më shumë kanë ikë më shumë mirësi se sa mirësia e 100 deveve edhe gjitha syzeza që kanë qenë shtrejta çmim, i ka ikë mirësia do thot më shumë se sa ato. Kurse thuhet për Abdulaziz ibn Mervanin se e dërgoi birin e tij Omerin ibn Abdulazizin, i cili është khalifi musliman më vonë, e dërgoi në Medinë të edukohet, të mësohet, edhe ja la njëri ta amanet dhe i tha për kujdesu për ta, nëse ka nevojë më trego. Një ditë prej ditëve u vanu Omeri që dole namazin me xhamat, edhe e pyeti pse. Ta frizura, se ne kanë drejt flok, se ne kanë drejt. Frizurën se ne kanë drejt. Edhe ja shkruajti babës vet i tha, pa ka puna te frizura me të vanu për namazin me xhamat. Edhe ja shkruajti babës vet letër, babet e dërgoi një njeri, edhe shkoi ja mori ja heki flok të Omerit. Tha mos u me flok. Po tha shko ta hin xhami, tha fale namazin se nuk ja vlen ta me huk namazin me xhamat për shkak flokëve tua. Ja ka flokët, këtë komplet. Që mos merret me to. Mos mashtrohet me to, edhe shkoi ta fare namazin do thot me xhamat. Omeri radhiyallahu anhu kur ishte halifi i muslimanëve, përkujdeseshte në vazhdimsi për njerëzit. A janë ngrit për të namazin me xhamat. Një ditë prej ditëve thuhet se nuk e pa Sulejman ibn Abi Hathma namazin e sabahut. Edhe shtëpia e tij ishte mes tregut dhe mes xhamisë pejgamberit Allahut. Edhe pasi që e kryti namazin e pa gruan e vet, dhe e pyeti i tha, "Ku është burri jot?" Tha burrin tha ka qenë ta i lodhur, tha shfal tan natën, tha s'ka pas mundësi që të ngritet mëngjes. I tha Omeri radhiyallahu tha për mua thash më mirë që të ngritet ta falet namazin me xhamat se sa tan natën që të falet namaz nafile. Kurse thuhet se shkoi Omeri te Said ibn Yarbu, i cili kishte pasur sytë e tij që ta ngushllon, të jep gajret, shkoi që ta ngushllon dhe i tha mos e lë namazin me xhamat, edhe mos e lë namazin e xhumos. I tha po nuk kam mundësi, si të vi pasy, tha kam për me të dërgu një gjalosh, një i ri, i cili do të vija dhe ka për me të marrë për me të qunë xhami. Vesh mos e lë namazin me xhamat edhe namazin e xhumos. Kurse për emirin Ali radhiyallahu anhu thuhet se është ngrit mëngjes edhe vazhdimsi ka bërtit namazi. Namazi edhe i ka zgjuar njerëzit edhe për çdo ditë
vetëm e vetëm që të ngriten edhe ta falin do thot namazin e sabat. Thuhet për Ibn Omerin se nëse ikte namazi yacis me xhamat, atëherë ta natën e gjallte me ibadet. Nëse Abdullah ibn Zubair ibn Awani thuhet për te thuhet se e mërtoni ndryshe si zogu i xhamis, kurse për Rebi ibn Khuthejm thonte se unë më shumë përmallona për me dëgju zërin e zogjve xhami se sa zërin e gruas time. Ma shumë përmallon, ta dëgjoj zërin e zogjve xhamis që kanë nejtë në xhami, edhe kanë nxjerrë zë se sa zërin e gruas time. Për arsye se e ka dosh xhamin, zemra e tij ka qenë e lidhur tepër me xhamin. Edhe thonte për Rabi ibn Khuthejm, thuhet se kur usmu e morën edhe e nxjerrin për xhami dy veta dhe e bartin ashtu për xhami. Edhe i thonin atij, po pse nuk u falen shtëpi i smut? Pasi që nuk kemë mundësi për me u fal. I thonë të aj, ashtu është sikur se ju po thoni, mirë po unë ta dëgjoj, fjalën duke thonë hayal al fela, ejani në shpëtim, edhe mos shkoj, pak problem. E kush e dëgjon thotë këtë thënje, hayal al fela, ejani në shpëtim, le të shkojë në xhami, qoftë edhe duke shku, do thotë duke shku i zvarritur. Thuhet për Amir ibn Abdullah ibn Zubair, gjali Abdullah ibn Zubairit, nipi i Zubairit. Thot Musabi për ta se kur e dëgjoi muezinin, shkoi në xhami. Edhe kur shkoi në xhami ishte i smut. Edhe kur shkoi në xhami, hyri në xhami, tu e fal namazin e akşamit, edhe thuhet se kur ra në ruku, ndroi jetë edhe vdiq në xhami. Për Thabit el-Bunani, thuhet për ta Anas ibn Malik, thonte për ta se hajri ka çelca. Edhe thonte se Thabiti është një prej çelcave të mirësisë. Qash mendim të mirë ka pas Anas ibn Malik për Thabitin. Për Thabitin thuhet se çdo herë kur ka kalu në për xhami, nuk ka pas mundësi që të kalon e vetëm se të ndalet e të falë 2 rekate. E kishte pas marrë njëri që të shkon të ndërmjetëson deri te gjykatësi për një çështje ti. Dhe kur hece me ta nuk kalonte në për xhami vetëm se ndaleshte edhe i falte 2 rekate. Edhe pasi shkoi ndërmjetësoi te gjykatësi për çështjen e tij, ndihmoi jo që ndërmjetëson haram ose ndërmjetëson pa drejtësi. Do të për një çështje e cila ka qenë lejuar, pastaj i tha, mirë, tha, mos të rëdhan se unë e kalova në për xhami edhe u ndala çdo xhami dhe i fala 2 rekate, i tha po. Tha dëgjoj çdo xhami ku jam dal, edhe i kanë fal 2 rekate vetëm se jam lut Allahut azza wa jall që Allahu ta lejojë çështjen tënde. Edhe Allahu e pranoi do thotë lutjen e tij. Për Sufjan e Thaurin, thot Ibn Wahb, thot se e kanë pas Sufjan e Thaurin harem pas namazit të akşamit duke u fal, edhe pastaj ran sejdë edhe nuk e ngriti kokën e tij derisa nuk thiri ezani yacis. Thot Ali ibn Fudal, thot se e kanë pas Thaurin në sejdë, thot unë i bona thot 7 tavafe edhe ende ishte balli i tij në sejdë. Kurse Hamad ibn Seleme ndroi jetë në xhami, ndroi jetë duke u fal. Kurse thot për Muhammed ibn Jakub el Asam, thot se për te thuhet se 70 vite e ka thirr ezanin në xhamin e tij. 70 vite ka qenë muezin. 70 vite do të thotë që zemra e tij ka qenë lidhur me xhami, e si ka mundësi që ky person mos ta falë namazin me xhamat ose të largohet prej xhamis. Te na mezi presin që të plakin dalin pensionat, pensionin e llogarisë se kanë dalë pension, tash s'ka nevojë me dalë në xhami. Tek ata nuk ka qenë pension, s'ka pas, tek ata ka do shpirti i dalë në xhami. Ashtu në t'i dali shpirti, sepse ta njeta e tij që kalu ashtu. Zemra e tij ka qenë lidhur me xhami. Kurse thuhet edhe me këtë përfundoi për Hafsa binti Sirin, Hafsan e bien e Sirinit, thuhet se 30 vite nuk ka dalë nga faltoria e saj që ka pas në shtëpinë e saj. 30 vite kanë det ashfal, thuhet se drekën i kindin, akşamin, yacin, deri në sabah kanë det ashtu ashfal. Vazhdimsi. 30 vite kanë det edhe ashfal në faltorën e saj. Nuk ka dalë përveç se për nevojat e saj. E këta persona, këta janë që zemra e tyre është e lidhur me xhami. Dhe këta janë ata që me lenë Allah do që në hijen e arshit Allahut azza wa jall. Edhe e meritojnë këtë problem. E tash secili prej nesh le ta krahason veten me këta dhe le ta shef se a meritojmë që ne qemi prej atyre në hijen e arshit Allahut, që ndokushim mos ta mashtron shpresa, edhe të mendon se ndoshta e fal ndonjë namaz me xhamat, edhe as prej atyre. Le ta krahason pak veten me këta që ta shef se ku jemi na, ku janë ata. Edhe çfarë duhet për me vepru ne që të jemi në mesin atyre që do të qenë në hijen e arshit të Allahut ditën e Kiametit. Kjo është e përsonte me lenin Allahut, e lutem Allahun azza wa jall që Allahu ta mëshiron, dhe lutem Allahun që gjunohet na falë dhe nga ato të na pastron, dhe lutem Allahun që zemrat e tona Allahu të lidh me xhamit, dhe lutem Allahun që Allahu na mëshiron, dhe lutem Allahun që çdo musliman dhe muslimane Allahu nga gjunohet ta pastron, dhe ta mëshiron. Wa qulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin.